Mirëmëngjes gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics i ftuar është zëvendës kryeministri i ri i vendit, zoti Jeroen Braçe, me cilin ne do të diskutojmë për shumë tema, duke nisur që nga pakti për universitetin, çështjet e ekonomisë, çështjet e qeverisë së re, si dhe marrëdhëniet me opozitën, funksion edhe të ultimatumit të opozitës për protesta masive që synojnë pikërisht rrëzimin e kësaj qeverie të re. Padyshim do të flasim edhe për qeverinë e re Rama që ka shkaktuar le të themi mjaft këshëri jo vetëm në opinionin publik, por edhe brenda dy krave të politikës. Së pari, ju uroj mirëseardhjen zëvendës kryeministit zotit Braçe. Mirëmbrëma, mirëseardhje zotit Braçe. Faleminderit. Përballë zotit Braçe do të jenë tre analistë, Ilir Izoiri, mirëmbrëma, mirëseardhje. Mirëmbrëma, mirëseardhje. Gjithashtu do të jetë Fatos Çoçoli, mirëmbrëma Çoçoli, mirëseardhje. Mirëmbrëma, faleminderit. Dhe Ilir Kalemaj, mirëmbrëma Kalemaj, mirëseardhje. Do doja ta nisja zotit Braçe me atë që në fakt ka qenë edhe intervista jone e fundit ku pas me njërë sa po kishte nisur protesta e studentëve, zoti Rama foli për ndryshime rënjësore, ju e preket në një intervistë që ne kemi bërë dhe pyetja është e drejtë për drejtë, kishit informacion qoftë edhe për emërimin tuaj si zëvendës kryeministër apo mbetet i surprizuar? Jo, kur e keni marrë vesh? Qoftë edhe për një këshëri gazetareske. Një natë para mbledhjes asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste. Keni folur me zotin Rama? Ajo për cilën kemi folur bashkë në atë intervistë, ka qenë opinioni im, mendimi im, për një reflektim shumë të thellë, lidhur me atë që po ndodhte, natyrisht me atë që ne duhet bënim në raport, jo vetëm me studentët, po me gjithë qeverisën në tërësi. E prisnit që zotin Rama t'ju emëronte zëvendës kryeministër? Jo, unë nuk kam qenë në pritje, asë në radhë. Jo, e prisnit kuptim dhe u surprizuat si lajmë se jeni një... është folur shumë për këtë gjë. Po? Dhe thoja që unë gjatë 23 vite në politikë nuk kam qëndruar për të pritur. Kam bërë detyrën që kam patur. Këto 5 vite të fundit kam qenë shumë i nderuar dhe shumë i respektuar të bëja detyrën e kryetarit të Komisionit të Ekonomisë. Ishte një detyrë shumë e rëndësishme, mbase edhe më e rëndësishme se kjo që unë mbaj prej disa ditësh. Kështu që thëm këtë, nuk prisja gjë dhe natyrisht ishta duke kryer apo ushtruar detyrën time si kryetari i Komisionit të Ekonomisë. Pra ka qenë një lajm surprizë për ju, përderisa nuk ishit në pritje. Kuptimin që kur zoti Rama ua komunikoi, cili ishte reagimi juaj i parë? Reagimi i parë ka qenë ishte me veten. Do të thonë jam unë gati për të bërë një detyrë të tillë apo jo? Kjo ishte fare. Po. Natyrisht që lidhet me përgjegjësinë. Po. E detyrës. Dhe natyrisht pastaj edhe me detaje të përmbushjes se ati mandati që mua po mbesoj. Kështu që momenti i parë natyrisht që ka qenë hezitus. Pastaj... Pra nuk i keni thënë po me njerë? Për këtë duhet pyesni në zotin Rama. Jo, përgjigje ka qenë juaj, nuk është se ai ka qenë... Nuk ka patur vendimarrës... Jo, nuk ka patur përgjigje me po ose me jo. Ka patur diskutim mbi gjithë. Po, dhe ju jeni përgjigjur pozitivisht, apo jo? Po, pa tjetër në fund. Në fund të asaj mbrëmja, apo të nesmën? Në fund të asaj mbrëmja, dhe natyrisht nesmën një me patë, si shkojmë bleje. Përse e pranua detyrën, zoti Braçe? Po, ka një moment kur duhet marrësh përgjegjësi edhe për teja asaj që ti e duke bërë praktikisht, përgjegjësi për teja edhe detyrës që unë baja të kryetarit Komisionit Ekonomisë edhe Financa. Vjen një moment që pasi formacioni apo forca jo dhe politike të ka dhënë gjithë shka dhe mua realisht jam shumë i njohës sepse më ka dhënë gjithë shka, unë jam rritur aty, kam gjysmën e jetës në Parlamentin e Shqipëris prej Partisë Socialiste dhe natyrisht prej gjithë atyre njerëzve që në këto 23 vite apo në 7 palë zgjedhje rresht duke më njanuar ato zgjedhjet lokale që kanë qenë po prapë në përgjegjësin time në atë zonë ku unë kam shërbyrë, vjen një moment që duhet kthesh pas investim. Dhe natyrisht duhet ta bësh këtë duke shfaqur përgjegjësinë tënde, po pa çeduar nga parimet e tua, të nderit, dinjitetit dhe të përmbushjes detyrës me çdo kost. Okej, faleminderit. Do doja nga një koment shkurtër zoti Izoiri për zotin Braçe që për herë të parë në Partinë Socialiste mos gaboj që nga 97, mos gaboj zoti Braçe në 97 apo më herë se unë shpejt. Në Partinë Socialiste.
që në vitin 1992. 1992-shin, po, për herë të parë, merë një post të lartë ministror në vitin 2019. Unë kam qenë iftuar atë ditë në televizionin tuaj, kur u bë rikonstituimi i qeverisë. Po. Dhe kam thënë, dhe duhet ta përsërisë edhe këtu, dhe kam thënë që qeveria e re që propozoi Rama, kishte tre anë, anën morale, dhe këtë e kam lidhur me Zotin Braçe, afrimi Zotit Braçe në një post rëndësishëm si që ishte i zëvëndës kryeministrit, për mua, si gazetari vjetër, prej 30 vjetër që e njoj Erion Braçen, prej shumë e shumë kohës, e kam çmuar, me gjithë se mund të mos kem qenë dakord politikisht me të, po e kam çmuar për integritetin moral dhe profesional. Pa. Dhe afrimi ti, kam thënë, në qeveri, i ka dhënë kësa qeverisje këtë kredit që i mungonte, i mungonte si pas meje në disa drejtime, po ashtu rikompozimi kishte edhe një përmas tjetër që Edi Rama realizoi. Jo, do flasim për qeverinë, po vetëm për elementin bashkimit, si thuaç, të hapësirës mbash shqiptare, dhe ai vazhdoi pasaj që të qeverisë me profesionist me profil pak të ulët. Çoçoli, një koment për hyrjen e Zotit Braçe. Zakonisht thot atë që mendon, por më fal Ilir, më duken më tingëlluan çik furçë. Unë desha të bëj një koment që kam idenë që asë një loj ndryqimi nuk do jepte. Kur zëvëndës kryeministri sotëm i vëndit diskretoj, se thabë diskutuam. Ta. Për pozicionin e ti. Jo, janë detaj që... Mori garanci që ta. Do futet prift dhe mund t'i ruaj në mjekrën? Në fakt, më kam që nga vitin 93 që nuk ruem. Fatos me thonë drejtën. Shiko, fatos me thonë drejtën. Përmendë fjalën në aspektin fizik, por ti gëllojmë. Jo, ti nuk je tip i tij. Unë kam zakon, por në këtë rast është me bindje dhe ti ishte pyetje që a do jetë një minutë të gjë. Deri tash un kam thënë një gjë që Erion Braçe deri tash e ka, mund ta humbas nesër, po deri tash me veprimtarinë e tij politike. Hajde ta ndihmojmë ta mbaj. Nuk kemi, ai s'ka nevojë për ne, ai ka nevojë të ruaj integritetin. Mendon se i mjafton vetëm integriteti? Do ta shikojmë. 23 vjet. Do ta shikojmë. Okej, okay, zoti Braçi, i dha përgjigje, ja të që mund të ndodh. Do dilni kur dilni nga qeveria? Tashi un me të drejtën kam pyetur nga zbose. Vaj batu. Kam thën kam qenë vështirësi që në momentin që kryeministri i vendit apo kryetari i Partisë Socialiste në atë rast në asamblen kombëtare nominoi emrin tim për atë detyrë. Kam qenë në një trysni shumë të madhe se për pritshmëria e njerëzve që unë kam hasur nga mesazhet, nga kontaktet, nga shkrimet, edhe nga këto që ju thoni këtu në studio është shumë e madhe dhe natyrisht që është një presion shumë i madhe mbi mua. Po. Duhet ta mohoj, por gjendëm vështirësi kur dëgjoj njerëz që të flasin rreth meje. Nuk jam mësuar me këtë gjë, me të thënë drejtë. Jam mësuar që njerëzit flasin për punën, për atë që bëj dhe për ato që janë produktet prekshme të punës. Do të kushtëzoj jo kjo mos mësim? Jo thjesht se çfarë thon në raport me personin tim. Do më kushtëzoj. Do ndjeshjes vetes? Unë i di limitet e mia. Ndohem që ti kompensoj me çdo lloj forme, po mbi gjitha me punë. Ato limite që unë kam, qofshin nga pikpamja administrative, qofshin edhe nga pikpamja të tjera që lidhen me sektorët posaçëm të qeverisjes apo edhe më ngushtë se ato në sektorët posaçëm të ekonomisë kombëtare apo rendit, sigurisë publike, drejtësisë e tjerë me radhë. Kështu që mundohem që ti kompensoj duke dëgjuar rreth parë, duke diskutuar me ata që din pa diskutim më shumë se unë, duke marrë prej tyre këshilla të vlefshme dhe natyrisht duke punuar. Okej, okay, zoti Kalemaj, para se të kalojmë te temat, një koment për hyrjen e zotit Braçe. Një koment për hyrjen e ministrave të rinj, përfshi zotin Braçe, ishte që nuk pati metodologji të qartë të zvendësimit, natyrisht kishte arritur një konsum të atyre ministrave që konsideroheshin si delfinë të Ramës dhe të cilët morën një pushtet të shproporcionalizuar mandatin e dytë, kanë parasysh Gjiknuri Ahmetaj kryesisht, së bashku kanë gati 50% të qeverisjes, duke qenë se Ministri i Financave kishin, domethënë, Ministri i Financave, Ekonomisë, Punës, Pensioneve u bë bashk dhe arsim profesional dhe Ministri i Energjetikës, Infrastrukturës dhe kështu me radhë. Dhe është e vetkuptueshme që të ketë një konsum qeveritar pas 5 vjetë e gjysmë, domethënë, pati edhe për shkak të protestave, edhe për shkak të
faktit, për shumë në lidhje me Zotin Gjikluri, në lidhje me tenderin e asnit. Da diskutojmë, për ta cekur se ku arritëm, dhe pastaj pati një rikonfigurim. Dhe kjo rikonfigurim, gjithashtu, është pak ka paqartësi të dy, dhe të ata që ikën, sepse u forë ata që këshin 5 vjetë, po aty përshjej për shumë dhe Ministra e Supermarjes, ishte e rëndë dhe ty, apo dhe një tjetër, ndërkoj që e një ta gjënë ndodhi dhe me ministrat që u ofruan. Dhe me të Zotin Braçes Pikaste, në mënyrë absolute, përshka këtë eksperiencës gjatë politike. Dhe u Duart Rokitën, faktë, dhe i vetë. Dhe ishte mi Duart Rokituri nga Asamblea Partisë Demokratike, pra është i politikanë ratës i Partisë Socialiste, pati dhe 2-3 figurat tjera politike, Zotin Quqi, Zonja Sfiropali, pasaj pati 2 ministra që vjen nga Kosova, dhe pati disa ministrat të tjerë që vjen nga pozicione teknike, si për shumë ishtë drejtoreshe Antës, e cila zuri për njëzë Gjiknuri. Pra, pati një loj përzirjet, apo Ministre e Financave që vjen... Po pse u zgjodh Braçe, se për qeverin do flasim? Unë mendoj që Zoti Braçe u zgjodh si amortizim për pjesën e pak naqur të Partisë Socialiste, për Socialistët e vjetër, të cilët kishin një loj pak najsien dhe në konceptit Trilindjes, pak najsi që ka qënë persistente në kodën, mund të diskutojmë edhe më gjatë. Ok, ndakord të... Në qësë me lejoni, fare shkurt. Natyrisht unë kam dëgjuar shumë edhe nga opozita, po edhe për te opozitës, lidhë me mënyrën apo se si u administruaj gjithë këtë proces. Natyrisht për opozitën është opinioni saj dhe unë s'kam ndërmend që të ndërhyjim këtë pjesë, ashtu e mendon, ashtu dhe diskutoj, dhe atë qëndrim do mbaj deri në fund. Por për gjithë ata të tjerë që janë të interesuar për ditur të vërtetën se si kemi ardhur deri tek ndryshimet në qeverisje, në qeveri, dhe pastaj se si u nominuan të tjerët, unë të doja të thoja që Kryeministri Rama ka bërë, ka zhvilluar një mbledhje shumë gjatë me qeverinë e tij, pas asaj intervistës që kemi konsumuar bashkë. Shumë gjatë për nevojën e ndryshimeve në qeverisje, dhe natyrisht ka marrë edhe miratimin e gjithë qeverisë së momentit në atë periudhë, pikërisht për çuar përpara ndryshime, edhe në qeveri, edhe në qeverisje, edhe në politika. Pastaj ka ardhur në kryesinë e Partisë Socialiste të Shqipërisë, ku është zhvilluar në atë që di unë, të paktën në 5 vitet e fundit, mbledhja më e gjatë. Kur është bërë kjo dimgjene, se mediatikisht sikur tani po e marrësh? Po përja është e keni qenë, ju ishtë në borë, në ishtë në brënda. A, okej, thashtë se mos ishtë në mbledhje pa dinin e medjes. Është bërë një, ju mos është pa dinin e medjes, është bërë mbledhja ka qenë publike në selinë e Partisë Socialiste, një mbledhje që ka zgjatur gati 6-7 orë, ku është bërë një analizë shumë e qartë e qeverisës, dhe ku është bërë edhe një analizë, gjithashtu dhe janë vendosur piketat rëndësishme për të shkuar më tutje. Dhe naturisht, pas këtyre dy mbledhjeve, kemi vajtur në mbledhje në Asamblesë Kombëtare të Partisë Socialiste. Pra nuk ka qenë një gjë spontane, e bërë në qast dhe e konsumuar ka patur pak ndajsi nga ministrat e larguar në Asamblenë Kombëtare të Partisë Socialiste. Tani, unë nuk di t'ju them për mbledhjen që kryeministri ka bërë me ministrat në atë periudhë, sepse ka qenë midis tyre, po në mbledhjen e kryesisë Partisë Socialiste është folur për nevojën e ndryshimeve në qeveri, në qeverisje, madje edhe më gjerë se kaq, edhe në parti, edhe në forumet drejtuese, nga kryesia e Partisë Socialiste deri poshtë, dhe aty doli propozimi për të mbledhur Kongresin e Partisë Socialiste, dhe mbledhjen t'ju them që nga data 5 janar, ku ne jemi rimbledhur në kryesinë e Partisë Socialiste Shqipërisë, jemi një proces rigjenerimit gjithë strukturës Partisë Socialiste, e cila do të finalizohet në Kongresin e muajit mars, para zgjedhjeve vendore. Lokale. Ky ka qenë i gjithë procesi, po thoni, Zoti Braçe. Megjithatë, unë, megjithëse ne hapëm me qeverinë, më lejoni të insistoj edhe pak, por duke dëgjuar se ç'mendon edhe opozita për qeverinë e re, ju e thatë, Zoti Braçe, ose edhe analistët e thatë që jeni një nga ata emra të vjetër të Partisë Socialiste, po le ta shohim për shkakun se si e gjykon lideri i opozitës qeverinë e re dhe më pas rikthehemi në studio. Dua t'ju bëj me dije që kam vendosur ndërprerjen e procedurës së partneritetit publik-privat për aksin Thuman-Kashar. Hapësirën e konsiderueshme fiskale të këtij projekti, qeveria do t'a dedikoj në funksion të zbatimit të angazhimeve. Ka një keq kuptim, edhe njëherë ju lutem deklaratën e Zotit Basha, pra deklaratën e Zotit Basha në parlament, se çfarë mendon, do të rikthehemi edhe çështjes së ministrës së transportit, pasi ka edhe një ndryshim qëndrimit në raport
me koncensione, nuk e dim nëse është edhe për koincidencë me zotin Braçi, i cili shpeshherë ka qenë kundër PPP-ve apo kërkesave, ofertave të pakërkuara. Megjithatë, le ta ndiejim se si lideri i opozitës edhe një herë e gjykon e shef qeverinë e re Rama ku është dhe zoti Braçi. Sot ministra në pushtet nuk janë më as përfaqësues të popullit, as përfaqësues të Partisë Socialiste, kundërshtarit ton historik. Sot në Shqipëri ka vetëm një pushtet, pushteti personal i Edi Ramës. Shikojni pak këta njerëz. Më thoni, a i dini emrat e disa prej tyre? A i dini emrin e kësaj zonjës këtu? Unë nuk e di, e njihni kush është. A i njihni jo socialist, kush është kjo zonë? Kush është kjo tjetra? Kjo tjetra, kush është? I njihni apo jo? A i njihni kush janë? Bashkë qytetarë, socialist, antarë të Partisë Socialiste, a i njihni kush janë këta? Qa janë? Qfar janë? Janë kukullat e këti. Më thoni, ma i dini ju i emrat e këtyre, ju, sa e kene njëmri, imbani me ndë emrat. A imbani emrat e këtyre zonjave. Ka që po ju pysë? Nuk me vë asë në ofka asë mbi emra. A i njini? Kush janë? Kush janë? Me kush është kjo zonja këtu? E njini kush është? Qfar është? Ministre kujtë është? Qfar është? Qfar ka bërë për këtë vend? Nga vjenë? Zoti Braçi, ju keni qenë në parlament, në fakt që kur jeni ulur në karrikën e zëvendës kryeministit, jeni shumë më i qetë se sa kur ishit në karrikën e deputetit. Në fakt, me thëmë drejtën si jam unë jam ai që rrihet i poshtë, atë lart, sërse jam aq komod. Pikërisht për atë arsye se në 23 vite kam qenë atje poshtë dhe natyrisht kam bërë gjëra të tjera. Ka diçka të drejtë, zoti Braçi, në atë që atë lart tani duhet edhe të përmbash, edhe dëgjosh këtë lloj ligjërimi. Natyrisht ai është kryetari i opozitës dhe mban përgjegjësi plot për ato që thot. Por më lejoni dhe mua që të them dy fjalë lidhur me atë që dëgjova ditën parlament. Prej tij, natyrisht unë prisja një fjalim politik të kryetarit të opozitës, pse jo? Edhe me argumenta kundërshtues, qoftë për qeverisjen, qoftë për qeverinë, qoftë edhe për qeverisjen. Por mbi të gjitha prisja që zoti Basha të sillej si burr në parlamentin e Shqipërisë. Si edhe atij apo ligjërimi i tij politik përkundrejt pjesës së zonjave që janë pjesë e qeverisjes, e qeverisë dhe e qeverisjes së vendit që pas dekretimit nga Presidenti i Republikës, natyrisht që është jo e papërshtatshme por e turpshme. Po mirë, le të marrim argumentin. Jo, më fal. Se disa ministra edhe ne gazetarët nuk po njohim, që jemi koshient. Më fal. Okej, është çështje duhet ulem ta lexoj, po Ministrin e Kulturës për shkakun nuk e njoh. Denis. Ministrin e Financave nuk e njoh. Denis, po patjetër ti mund mos ta njohësh. Ministrin e Transportit e njoh, se ka qenë aktiviste. Ka marrë punë me secilin prej tyre. Por po them edhe një herë tjetër, nëse zoti Bash do të kishte folur dhe do ju adresoj ministrave apo ministreve, do ishte krejt tjetër nga ajo që ai bëri atje. Ai u mor me gra, kush e njeh këtë këtu thoshte. Kush e njeh këtë këtu? Politikisht mos, nuk u mor në mënyrë personale. Në qoftë se kjo ju e merrni atë ligjërim si ligjërim politik, atëherë këtu politika ka marrë fund. Një herë për gjithmonë, në qoftë se ai është ligjërim politik. Unë po ju them që ajo lloj gjuhë përkundrejt grave që janë sot në qeverisje të vendit dhe jo thjesht si gra, po si profesioniste në ato detyra që kanë marrë përsipër që të kryejnë në përmbushje të detyrimeve të qeverisjes së vendit, natyrisht që për cilë një mesaj shumë negativ, pse jo dhe të poshtër, të gjitha ta burrat, që gjatë gjithë muajt janar, kanë vrarë gra. Mos ta bëjmë qështje. Fal. Zoti Braçi, jo, do ta bëjmë qështje. Denis, do ta bëjmë qështje. Denis, unë e kuptoj që... A një këtu qështje... Fal, që kjo mund tjetë një shqetësim periferik në shoqërinë shqiptare. Po kur ju hapni edicionet e lajmeve tuaja, hapni edicionet e lajmeve tuaja me dhunë brenda familjes dhe ku gjithmonë viktima është një grua ose një vajzë, me dhunë shqiptarëve jo vetëm këtu, po edhe jashtë kufive, siç është ai rasti i tmerrshëm i asaj vajzës që u vra në Greqi, apo rastet e tmerrshme të grave shqiptare që vriten nga burrat në Itali e kështu me radhë, natyrisht që vim në një pikë që duhet fillojmë të reflektojmë për gjuhën me cilën flasim, sidomos në kuvendin e Republikës së Shqipërisë, në raport me këtë fenomen që
natyrisht përcjellë dhunë deri atje në fund. Po nuk ishte Gjulin Çusa ajo zoti Braçi. Dhunë tani është retorik kot, domethënë. Si? Po kjo është fortunë në një gotë bosh, sepse ai sta gjë për gratë, për kundra si ta. Kam gjithë respektin ta me profesionalizmin e tij. Ai tha, por tha kush jam? Ai tha respekt. Një socialist. Ai tha respekt. Ju jeni socialistë, një fillim ministër me kulturë. Fal, fal. Po pa diskutim gjë një. Nga një nisë, partia socialiste s'ka qenë. Ishte këshilltare e kryeministrit. Ishte këshilltare e kryeministrit deri tani. Nuk është një figurë politike. E dyta, pas ministrit financiare. Po ti bëj një pyetje. Kishte ndonjë socialist që njihte Edi Ramën ditën që u mor dhe u bë ministër kulturës? Absolutisht një, sepse ishte një publicist i njohur, se ishte një intelektual, se ishte një në Partinë Socialiste nuk e njihte njëri. Po kishte reputacion publik. Edi Ramën kur u bë ministër kulturës. Edi Rama ishte publicist në atë periudhë. Po. Shkruante opozitar, në më të shumtën e kohës ishte jashtë Shqipërisë. Se sa brenda Shqipërisë, duke ndjekur, po e mos e ishte kështu, duke ndjekur edhe aktivitetin e ti, jashtë, artistike, tjerë më radhë, ishte publicist, shkruan të thuese gjdo javë, në gazeta, por për Partinë Socialiste, ishte i panjohur. Ishte i panjohur. Me gjitha to, unë po e theksoj dhe njërë tjetër. Në qoftë se, në ligjërimin e kryetarit të opozitës, do kishte qoftë edhe një fjali respekti për kundrejt atyre zonjave, do të rishesha. Në qoftë se, kryetari i opozitës do të fliste për ministrat dhe jo për gratë që ishin aty që si një kanë Partinë Socialiste, që si një kanë Partinë Socialiste. Lidhje ka kjo me dhunën ndaj grave, se ju po lidhje ka me dhunën ndaj grave, po pse më si niska? Si shkon ke dhunën ndaj grave? Si shkon? Po ja më dëgjojnë atje, më dëgjojnë atje. Dëgjojnë atje. Opozitën këtu që dëgjojnë atje. E okay, po mos ta mos ta kthejmë. Si zoti Braçi, gjithë shpa, këtu se një debat politik verbalisht gratë në sallën e parlamentit dhe shkon në përfundim deri atje. Atë nëse më lejo, do të jesh shqiptare. Zoti Zeri, i turret politikës dhe shtetit kur vriten, fal, kur vriten 3-4 gra rresht në përshpia dhe pastaj nuk logjikojnë fare që ai mesazh i dhunshëm që ti përcjell nga institucioni më i lartë i vendit që është parlamenti, nuk mbrika dot ke ai atje që merr pushën dhe vret gruan në shtëpi. Nuk kishte ai dhunë. O Denis, ajo formë të folur, ai lloj ligjërimi i Lulzim Bashës dhe ai ton në kështu autoritativ, kush është kjo, çfarë është kjo? Ti drejtohesh njerëzve të panjohur, nga ana etike është i papranueshëm. Na pipa me. Po ta gjykojmë politikisht. Politikisht, pasi ai nuk ka të drejtë, nuk ka të drejtë të çmoj se sa vlen njëri sa vlen tjetri nga kundërshtari politik. Mos harrojmë një gjë. Italia është vendi i tretë apo jo në botë. Kryeministri italian që u bë tash, kush e njifte para sa të bëhej kryeministri? Çfarë muhabeti është ai? Kush e njifte kryeministrin italian? Çfarë muhabeti është ky mërbur? Kush e njifte? Ishte një pedagog në një universitet, i panjohur fare. E morën e bën kryeministër. Është ligjërim politik. Do të them kjo. Kush është ky? Kush e njifte? Asnjë, s'dua ta njoh fare. Unë do t'i njoh punën, ç'm duhet ta njoh. Ai që e ka zgjedhur e ka përgjegjësinë. Çfarë muhabeti është ai? Okej. Ne tash ka përgjegjësia të lutem, kam një propozim. Kemi Erion Braçin këtu, un kam përgatitur 10 pyetje. Po, patjetër. Kam vrarmën të lutem. Do t'i patjetër pyetje, po merremi me gjëra ansore që nuk e. 33, megjithatë të besoj të dali kohë. Një koment po. Vetëm një koment disha këtu. U fol për ligjërimin politik, është nevoja e zëvendës kryeministit të sotëm që të trajtoj politikisht, nuk kam gjë kundra saj, edhe pse në munges të opozitës tu dhe nuk është etike, por çfarë u tha kryesorja në atë është diçka që Denis sinqerisht më duket si ai nëndori i 2013-s kur smprapsëm armët kimike nga Siria. Sprapsja e kapjes së shtetit prej oligarkëve në përmjet ati vendimi që dëgjova, mua më duk me rëndësishëm se qëfar do loj ligjërimi politik që mund të vijë më vonë. Ku duat të flasë? Duat të them që ju dha fillimi i frenimit të një marzije të mirë fillë, flasë ekonomistë. Dhe të futjes së dorës së shtetit, krejtësisht pa edukatme që se folën për mungesë sjellje, në xhepin e gjithë secilit prej nesi taksa pagues, jo për sot Denis. Po për këke, për 10 dhe për 13. Për koncesionet. Për refuzimin e një prej atyre koncesione që do flasim dorë. Do flasim më vonë. Po unë kisha për qeverinë me emra teknik, me emra në këtë pikë. Që jo, flasim ndërshmërisht tani. Jo, po të ka merit se ka katerizuar. Fal. Unë do të them që u sprapsët në dorë të 2013-s nga qytetarët, nga përfitimet që mendonit që do mërnit nga zbërthimi e armëve kimike të sjella nga Siria, nga qytetarët, dhe the shumë mirë, Denis. Po. Tani që u sprapsët, po të them, Erion, që nuk pati protesta për marrëzinë që përmenda, po vlerësoj sprapsjen, dhe nuk po mbur njëri.
Okej, okay, mirë, me që e prega këtë temë, ja ta dëgjojmë me ministrin, se është një nga temat që unë kisha temë, dhe a do ndryshoj politika e qeverisë Rama, qoftë edhe me ardhen e Zotit Braçe, në raport me koncensionet PPP, sidomos tek rrugët. Por le ndjekim si është prehur ministri Aballuku një ditë pasi kishte marrë detyrën. Dua t'ju bëj me dije që kam vendosur ndërprerjen e procedurës së partneritetit publik-privat për aksin Thuman-Kashar. Hapësirën e konsiderueshme fiskale të këtij projekti, qeveria do t'a dedikoj në funksion të zbatimit të angazhimeve për paktin e universitetit në fushën e infrastrukturës arsimore, qoftë asaj digitale dhe qoftë asaj fizike. Natyrisht, ne nuk do të heqim dorë nga ndërtimi këtij aksi të rëndësishëm, kombëtar, aq më tepër që projekti është gati. Ky aks ka një rëndësi shumë fishe dhe jemi duke studiuar përfshirjen e tij në projektin e zgjerimit të rrugës Tiranë-Durrës, ku në fazën e tij të parë parashikohet ndërtimi i aksit Tiranë-Ndroq-Lepa dhe në fazën e dytë ndërtimi i aksit Kashar Rogozhin. Ideja është që pikërisht këtë aksi, pra Kashar Rogozhin, të shtohet dhe aksi Thuman Kashar, i cili garanton qoftë hyrjen e shpejtë në Tiranë nga veriu dhe qoftë aksesin më të shpejtë nga veriu drejt jugut gjatë sezonit turistik. Po, rikthehemi me Zotin Braçe, po, kalema te kjo tema, po... Te kjo temë, okej, okay, dakord, nisën ju atër... Kisha një... Në po, edhe pyetje. Po, po, pyetje. Në lidhe me PPP-t, për të bërë inicialin për publikun, sepse normalisht PPP-t edhe aty ku janë adoptuar, sepse janë marrin qoftë praktikat më të mira, qoftë praktikat e vendit Ballkanit Perëndimor, që sipas FMN-s dhe Bankës Botërore janë praktikat më të dështuara në fakt PPP-ve, merren ose për të bënë në punë asete publike, domethënë të cilat kanë një eficiencë më të madhe kur i delegojnë privatit ose ku aty shteti nuk ka ekspertizën e duhur, ose në formë koncesioneve të pakërkuara. Në fakt në rastin e Shqipërisë ka qenë totalisht ekskluzivisht rasti i dytë. Së dyti Shqipëria ka pasur 8% të PPP-s që kanë shkuar për PPP-t, ndryshe domethënë nga vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor, e dyta vjen Maqedonia që ka 5%. Pra ne kemi pasur një shkallë rrezikshmëria apo ekspozim ndaj riskut më të madhe se vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor. Së treti kemi pasur një problematik tjetër, sepse kjo ka të bëjë pastaj me një debat pak më të gjerë në lidhje me legjitimitetin apo me moralitetin e një qeverie që ka një mandat 4 vjeçar për të dhënë PPP të cilat fillojnë pagesat nga buxheti i shtetit në 2020, pra te kalon mandatin. Pra ka disa probleme. Së katërti janë rreziqet që kishte parlamentuar dhe Mudi te raporti i fundit apo FMN-ja Banka Botërore në lidhje me PPP në Shqipëri ekskluzivisht. Pra e marr në po e para janë rreziqet. Po pra këto që sapo okay. Kam, pra pesha që zënë raport me PPP-n, fakti që janë dhënë 8 oligarkëve në Shqipëri, domethënë dhe po 8 po që janë ata që janë 2.2 miliard, 2.2 miliard euro. Kush nuk flasim. Pra kush janë kastrati? Kush janë këto firmat që kush nuk flasim. Po pra. Domethënë tani zoti Braçe, i cili ishte një kritik, po ai mos u bëmë ratori kota ni domethënë. Ja të njëjtët që ju denonconi si opozit. Ja të njëjtët që bëni fjalë me to. Pra, ja të njëjtët që ju denonconi si opozit. Në qoftë se flasim konkretisht, po konkretisht po flas. Të njëjtët që ju denonconi si opozitar. Jo fare. Të njëjtët, absolutisht janë. Ata që kanë denoncuar. Po, dhe që kanë marrë. Dhe tani sot datë të dalë të pyetë, po fatra ta mbaroj atë. Edhe njëherë, ata që kanë denoncuar unë si shoh gjykundi. Ideja është tani që të paktën te rrugët edhe projekti 1 miliard euro, do të thonë ka arritur kilometri i rrugës Milot-Baldren 9.7 milion euro. Është apo s'është vërtet? 11 milion euro për këtë që sapo tha zonja që u anullua. 257 milion euro ishte koncesioni i kësaj rrugës Tuman-Vor. Apo jo? Këto janë fakte që i ka bërë kjo qeveri. Dhe ju thatë që ka pasur... Qa ka bërë? Qa ka bërë? Po pra që ka dhënë këto PPP-të, si që ka bërë? Si e si, si, jo, si këshu është kolaj me folë. Këdha, këtë Thuman, Thuman Kasharin. U të rrojsh, u të rrojsh pra tani. Edhe një herë më nuk është të rrejshur fare, është ndërprerë procedura. Nuk i është dhënë asgjë. Është ndërprerë procedura po Milot Baldren, që mund të falë falë. Po rikum duka. Një sekundë me një sekundë. Po, avash më me radhë. Me radhë. Po pse jesh? Po ju i keni kritikuar edhe një herë në parlament. Edhe një herë. Jo, jo, po të them vërtetën një herë. Pastaj do të dëgjosh kritikën time. Po po të them vërtetën. Kur flasim për 1 miliard, kur flasim për 1 miliard, duhet i referoheni 1 miliard që qindark në qindark në projekte konkrete. Po. Tani ke ky 1 miliard që pyetje kam unë. Kjo kontrata që ju thoni dhe ju quheni fakt të kryer, po që në fakt suarit fare në kontratë, është brenda apo nuk është brenda?
O zotëri, ke 1 miliard, utëroj zonja, fal, fal, ke 8%, ke 8%. Është kjo? Apo nuk është? Pa te dini ju më mirë, sepse jeni kryetari komisionit. Ju e bët fakt të kryer. Pse utëroqet? Pse utëroqet? Vim këtu, dy arsye. Dhe utëroqet për kompanin një, apo për parimin? Po mimo do të dëgjosh apo nuk dëgjosh, se e ke zakon këtë gjë. E di, e di. Edhe një herë, utëroqen për dy arsye. Që janë thënë në mënyrë të qartë. E para se ishte shtren, e dyta, sepse çdo kompani në Shqipëri duhet kuptojë që nuk mund të gënjej dot qeverinë e Republikës së Shqipërisë më. Nuk mundet. Pra lidhet me kompaninë. A ka mundësi? Po jo, s'është lajm. A ka mundësi ta mbarojë? Po dakord, po. Nuk mund të gënjej më. Ajo që ka ndodhur me ta quajmë procedurën e prokurimit për unazën, pa. Për një nga lotët e unazës Tiranës, është e papranueshme. U ritenderuan, dhe ishin 5 milionë euro më pak. E patolerueshme. Po si shte opozita që e bëri këtë gjëmo, qeveria juaj e bëri zoti Braçi, qeveria Braçi, ku ju ishi kryetari komisionit të ekonomisë, dhe tani ju jeni një kryeministër. Pra qeveria ku ju ishi... Kryetari komisionit ekonomisë nuk është pjesë e qeverisë. Kryetari komisionit ekonomisë drejton komisionin parlamentar të ekonomisë dhe financë. E dyta, 5.5 milion euro është për disa procedura tenderimi, jo për thjesht dhe vetëm për unazë. Që t'jemi konkret, se e kam... Po pra, është për atë burel, e kam, shkopi, për të dyja bashku ishim... Po jo, pësë është rruga jo, është linjë. Është linja jo dhe dhe unazës, loti parë. Po pra, që t'jemi korrekt, deri në fund. Tani po them edhe një herë tjetër, me që më kërkuat arsye, po ja u them. E para ishe e shtrenjtë, kur ka një rrugë paralele, që sot cilë nga zona e Veriut në Tiranë, nuk është me standarte, duhet të kthehet në standarte edhe ajo e tjerë më radhë, dhe dyta, po e përsërisin edhe një herë. Kompanitë që duan të punojnë me qeverinë e Republikës së Shqipërisë, duan të harrojnë se mund të zhvillojnë praktika si ajo që është konsumuar në që është konsumuar. Po s'është e njëjta kompani zoti Braçi. Unë nuk di paktën në letra, mirë, vazhdojmë. Pyetja është për siç e ke ti. Vazhdojmë. Pyetja për pa bërë balet shifrash, sepse njeriu që kemi përball ditë mbroj mirë shifrat që jep. Pyetja ka të bëj Denis thjesht me faktin që a mendon zëvendës kryeministri sot se të gjitha ato 5 kontrata për akse rrugore me një vlerë 720 milion euro dhe kërkojnë ndjes nuk japë më shifrë. Po. Riskun, rrezikun, sepse do të shtrihen në vijimësi, me vite, e mban tërësisht pala shtetërore, dhe kjo është një problematike madhe e një kontrate të hartuar keqasi. Jo, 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 së është këshu fëtos, më lejo që të ndërpes. Me përgjigje dhe garanci që qytetarës do në basën e rëmë. Ja, atëre, në këto kontrata... Ta ka thënë Banka Botërore, mësarë. Okej. Okay. Unë di që Banka Botërore dhe Fondi Monetar Tangent, kontrata që mund të jenë të hartuar keqasi, më falë ti që të po të ndërpres, okay. Që PPP-n mund të bëj krejtësisht të dështuar, më falë. Okay. Unë di që Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar kanë pas një kontest që lidhet e para me garancinë buxhetore për mbulimin e kostove të këtyre kontratave partneritetit publik-privat. Kjo në mars të vitit kaluar, nëse të kujtohet. Dhe është vendosur një regull shumë i qartë që do të jetë vetëm 5%. Në vit, 5% e të ardhurave. Të ngrofa jo ti? 5% që i të ardhurave? A i mund të realizohet shumë shpeter, jo? Në fakt, për 2 vjetë mund të kalohet. Ja, në fakt. Êshtë ke gjysma për moment. Si pas grafikut. I lëmë ato baletin e konsiderimit të shifrave. E kam pyetën tjetër, të ngrofë ty e 5%. Kjo është mendimi juaj. Unë kam projekcionin... Ngrohesht i pas gjethës. Të lutem. Unë kam projekcionin e të ardhurave në Komisionin Ekonomisë në 10 orë, është bërë një seancë gjatë, ju e keni ndjekur. Ka pasur një diskutim shumë gjatë midis meje dhe ministrit të financave të asaj periudhe. Ka pasur edhe shkëmbim të themit fort argumentash. Kam kërkuar sqarime për projeksionin e të ardhurave. Në këtë rast, siç kam parë, që vlera të paktën edhe për 3 vite nuk do të shkojë mbi 3.2% të nivelit të ardhurave. Arritet kjo? Vlera e këtyre. Në përjashtim të këtij kufizimi? Arrihet vit për vit. Arrihet në buxhetin afatmesëm, arrihet edhe në buxhetin afatgjatë. Po ne deri tek afat mesmi e kemi të ligjëruar. Apo jo? Kështu që... Të duket një mbrojtje. Praktikisht është një mbrojtje. Vjet në diskutim, po vjet në diskutim në momentin... Ok, që mos apim shumë teknike. Vjet në diskutim, kur administrata fiskalis do tjetë në kryet detyres për të realizuar të ardhur që planifikohen në bugjetin vjetor dhe në bugjetin afat mesmi. Atere më falë. Ky është problemi. Dhe naturisht do duhet përgjegjshmëri e plot e gjithë administratës fiskale, për shkak se ne kemi shpallur që nga ky vit nuk ka ndryshim taksash deri në buxhetin e vitit 2021 dhe natyrisht do duhet që të fokusohet në mënyrë qartë administrata fiskale
Jo në raprezalje për kundrejt biznesit, po në bashkëpunim dhe në edukim të qartë të biznesit për të garantuar realizimin e të ardhurave që janë planifikuar në buxhetin e shtetit. Kjo është e para. E dyta, po pa tjetër, unë i kam dëgjuar shumë, me shumë vëmendje edhe FMN-n, edhe konkluzionet e tyre dhe kanë kërkuar e para vlerësim shumë serios nga pikpamja profesionale të projekteve të ndërtimit të këtyre rrugëve dhe së dyti gara të hapura publike ku ka transparencë dhe ku ka konkurrencë. Dhe oferta të pakërkuar, të kërkoj shumë ndjesi po të ndërryj. Do vi është e treta. Të vi se është e treta. Pra, kërkon garë, kërkon konkurrencë, kërkon edhe transparencë. Midis kompanive, madje hapje për të tregut kombëtar edhe në tregun ndërkombëtar për të marrë ofertën më të mirë dhe çmimin më të mirë të ndërtimit të këtyre rrugëve. Po patjetër, e ka kërkuar Fondi Monetar Ndërkombëtar para tyre. E kemi folur bashkërisht, edhe me kryetarin e Kontrollit të Shtetit, edhe me kolegët e Komisionit të Ekonomisë, është diskutuar këtu e 2 vite përpara, edhe në Komisionin e Ekonomisë, un kam mbajtur fjalë në sallën e kuvendit dhe kam kërkuar në mënyrë qartë që propozimet kontratat e partnerit publik-privat apo konxhensionet me propozim të pakërkuar duhet të hiqen fare. Pse atë u vonuan? Të hiqen fare. Kur do të hiqen zonë e zonë e braqë? Në një korik 2019. Pra në një korik 2019 nuk kemi përgatitur që ta prezullon. Të lutem. Kjo ishte e treta. E katërta, në këtë kontrata, përgjegjësia është e plot për ndërtimin dhe mirëmbajtjen e rrugës me të gjithë problematikat që do të ketë, siç është kjo problematika që ndodh thuaj se një herë në 6 muaj, një herë në 4 muaj, një herë 5 muaj në rrugën Tiranë-Elbasan, është përgjegjësi e kontraktorit. Dhe elementi shtesë i garancisë që ne kemi futur gjatë procesit të ndërtimit apo të zbatimit të këtyre kontratave, është supervizori i huaj në rastin e rrugës. I paguar nga kompania apo nga shteti? I paguar nga kompania që punë kemi në. Ne po ju themi edhe një herë. Jo zotëri. Po jo më bëj se nuk rastin e një kompanie të naftës apo parajsa fiskale. Fatos, lutem. Kush e pagoi ata ekspert jashtë? Nuk hym ke kjo. Është natyrë kompanie. Vetëm te rrugët, po. Ktu nuk mundet që një kompani ndërkombëtare supervizionit vi e të vëj në rrezik emrin e vet në një vend si Shqipëria, në një projekt siç është rruga e Arbërit. Jo. Po bën detyrën, po monitorohet edhe supervizori, edhe kompania. Pikërisht për procesin e zbatimit e asaj kontrate në rrugën e Arbërit. Dhe unë ju ftoj gjithë, të shkoni e të shikoni punën dhe cilësinë me cilën po punon kompania atje dhe natyrisht cilësinë e punës edhe të supervizorit. Gjykata Europiane e llogarive kishte gjetur 1.5 miliardë euro shkelje te kalim për projektet që bën në BE, domethënë në Shqipëri, domethënë në Shqipëri. Jo në BE, në BE. Në Shqipëri. Imagjinoni në Shqipëri thotë, imagjinoni në Shqipëri, po flas për rrugën, po flas për rrugën shumë i lartë. Yzeri, po flas tek ekonomia e Arbrit. Ju thoni që në këto, më fal, ju thoni që në këto kontrata ka risk, pa diskutim që ka risk. Po kompanitë janë regjistruar offshore. Risku kush ndaj kompanitë janë regjistruar offshore. Kush? Gjoka Konstruksion është në offshore. Jo Gjoka Konstruksion, ka kompani tjera, po, ajo e mos po marr rrugën e Arbrit, po fashërisht. Më fal, fal. Flasim për projekte konkrete. Po, e para është rruga e Arbrit. E dyta është kjo rruga nga Orikumi në Dukat Lart. Kjo është Gjikuria. Edhe kjo në Offshore. Jo, s'po them për këto dy rrugë. Po, flasim për terma konkret. Lutem se do të kemi shumë argumente. Në terma konkret, kur të vim ke Offshore, flasim edhe për Offshore. Po, flasim për terma konkret. Do flasim për Offshore, pa ka nga jo vetëm dy tjetër. Ja se ka. Po, ti kalojm pak më shpejt argumentet. Unë kisha një pyetje zot Paçe. Po. Aktualisht në rrjetet sociale ka një sensibilizim të jashtëzakonshëm për masakrën, si shtuhet në rjetet sociale, po përdor termin që përdoret aty, që po bëhet në Zagorie dhe në Holt, në Gramsh. Ne dim të gjithë, jemi dëshmitar të gjithë, me vendimet skandaloze që mori qeveria Berisha për të ndërtuar hidrocentrale pa fund dhe për të shkatruar atë pjesë që i kishtë mbetur natyrës. Kam përshtypjen që ofsha i gabuar që qeveria juaj nuk arriti do të ndalë të ashtu si që duhet, të frenonte për shumë e shumë arsye, sepse kishtë vështirësi ligjore tjere. Por, ajo që më shqetson mua është që mirë, dakord, ajo pjesë që nuk mund të kundërshtohej sepse të hidhin në gjykatë të shkatit të kontratave. Por, si ka mundësi që lejohet ashtu, të paktën si shtuhet, ndoshta nuk është e vërtet, në Zagorie dhe në Holt, si është e vërteta? Tashi, unë duhet ju them që e vërteta është kështu si shtoni juve, që ne nuk ja dolëm deri në fund, që të anullonim një pjesë të konsiderueshme të atyre konxhensioneve që kishin impakt shumë të egër mjedisor. Valbona është njëra prej tyre. Jam i keqardhur totalisht, jam kundër, kam qenë kundër gjatë gjithë kohës atje, por
duhet keni parasysh që edhe atje është reduktuar volumi i asaj kontrate, koncensioni për të ndërtuar atë kontratë atje. Është e pajtueshme me mjedisin? Për mua jo. Për mua jo, fare, absolutisht. Unë do doja që Valbona të vazhdonte të mbetej një potencial shumë i rëndësishëm i zhvillimit të turizmit dhe për shkak të turizmit edhe ekonomik i gjithë asaj lugine, pse jo edhe Tropojës më tutje që mund shërbej si thithës i kësaj gjë, por ai është fakti. Ajo kontratë u mundësua të reduktoj, po jo të prishej deri në fund. Pa asnjë lloj diskutimi që kjo Holtës është një skandal më vete, natyrisht që është në të njëjtin në të njëjtat parametra si ajo e Valbonës. Domethënë godet një nga kanionet më të bukura të asaj zone dhe që po i sillte të ardhurat gjithë asaj zone prej turizmi, pra një ekonomi komplet tjetër nga kjo e individualizuar rreth një kompanie që ndërton një hidrocentrale atje dhe që garanton të ardhurat vetëm për veten e vet, duke goditur të ardhurat e një komuniteti të tërë që po merrej me turizëm në atë zonë. Çfarë duhet bëjmë ne? Po duhet rishikojmë të gjithë politikën e këtyre kontratave të koncensionit, veçanërisht që ndjekin pas çdo rreke uji për të ndërtuar atje nga një hidrocentral që nuk ka asnjë lloj vlere për mua. Për mua nuk ka asnjë lloj vlere dhe unë besoj që ministra e re e infrastrukturës dhe energjisë shumë shpejt do të paraqesë një plan të hollësishëm, jo vetëm për rishikimin e kontratave të Zagorijes, po. Jo vetëm për rishikimin e kontratave aktuale, por në krahun tjetër dhe për politikën që do të vijoj, duke shkuar ka politikës së ekonomisë gjelbër përkundrejt kësaj politikës që po qëndron kontratat dhe të ardhurat në atij territori apo atij resorsi natyror, thjesht dhe vetëm në dorën e një kompanie vetë. Ndërkohë që për Zagorin nuk jam në gjendje t'ju them sot, nuk e njoh si problematik, lajmi i mirë është nga e njëjta kompani, nga kompania Shell, lidhet drejtpërdrejt me Shpiragun. Dhe unë besoj që gjatë tyre ditëve po bëjmë provat e fundit për të kuptuar se çfarë potenciali ekonomik do të kemi ne nga shfrytëzimi prej kompanisë Shell të vendburimeve në Shpirag. Okay, do të jetë një vlerë e shtuar për ekonominë kombëtare, jo vetëm për rajonin e Beratit, por mbi të gjitha për ekonominë kombëtare. Po, e falenderoj Ilirin për hidrocentralen e Kosovës. Që përmendi fjalën jo, masakër. Po. Dhe falenderoj zotrin që kam përballë që pranoi të ishte i hapur për masakrën që kompanitë regjistruara nga parajsët fiskale, kompanitë offshore që e përmendi, i kanë sjell ti buxhetin ekonomisë, po. Vendi, kam disa pyetje nëse më lejon që ti bëj. Po. E para, zoti zëvendës kryeministri i vendit tim, a besoni se kompania koncesionare që ka shfrytzuar 95% natën shqiptare për periudhën 2004-2015 ka dalë gjithë këto 11 vite? Jo, fare, absolutisht, ja, absolutisht. Ka një qëndrim shumë qartë, jam fal, fal, të bëj një seri. Po pse e lëm të dalë me ubi atëherë? Ka një raport. E ka deklaruar, e ka pranuar shteti shqiptar. Ju lutem. Ka disa raporte shumë profesionale të Kontrollit të Shtetit eksaktësisht për këtë gjë. Ka rekomandime shumë qarta atje, Qeveria e Republikës Shqipërisë dhe organet fiskale u morën me këtë pjesë në mënyrë të thellësishme. Zbuluan që të paktën 50-56 milion dollar ishte tatim fitim, evazion fiskal, mohuar buxhetin e shtetit. Kemi ecur përpara në rishikim të termave me të cilat ligji detyron hyrjen në një kontratë, në një marrëveshje hidrokarbure me kompani që shfrytëzojnë vendburimet tona të naftës, po kjo i përket Sardhënës. Unë vijoj të mendoj dhe natyrisht do shtyj fort që organet fiskale të marrin seriozisht edhe një herë më shumë pikërisht mënyrën e sjelljes në raport me deklarimin e të ardhurave dhe mbi të gjitha. Dhe mbi të gjitha kur të fillojnë të organet tatimore? 6 vjet që qeverisni. Nafta po ikën, çfarë ndryshimi ka në raport me ka një vendim gjykate, Denis. Po? Ka një vendim gjykate që rrëzoi raportin e organeve fiskale në raport me kompaninë për cilën bëhet fjalë. Po nuk po flasim vetëm, po unë kisha pyetur nëse po. Vetëm jo të gjitha pyetjet, se di që ke shumë pyetje, po jo të gjitha pyetjet. Vetëm ato më pikante. Brenda kësaj. Brenda kësaj që sapo deklaroi. Po. Deklaroi se do të jetë shumë konsekuent. Po patjetër, patjetër. Për këto çështje. Edhe pyetja e më njëherësh me pas kësaj deklarate tuaj, se e marr serioze zoti zëvendës kryeministër. Tatimet ndërhyjnë për vitin 2011. Ne kujtohet ka qenë nafta rekord, fuqia 100 dollarë. Po ashtu ka qenë 2012-ta. Do hetoni për 2012? Në këto 2 vjet e gjysmë që thotë Denis. Patjetër, un kam pasi keni fjetur gjumë 6 vjet? Jo, jo. Un nuk e pranoj dot që keni fjetur gjumë 6 vjet. Çfarë keni bërë? Keni pranuar një raport?
Po kemi pranuar një vendim gjykatë. Të paguar nga kompania. Jo, kemi regjistruar nga kemi pranuar një vendim gjykatë. Kaq. Një vendim gjykatë. Akti i kontrollit në mënyrë ka qenë një marrëveshje pas vendimit gjykatës. Ndërkohë që akti i kontrollit lat shumë lehtë këto 57 milion, së bashku me gjoba dhe kamatorisat 85 milion zotëri. Tani edhe juve shifrën 85 milion e mbani më mirë. Zotë Çoçoli. Zotë Çoçoli. Pas një lloj diskutimi që mund të thuhet që nuk kemi sjell në mënyrë të egër, përkundrejt saj duhet kishin bërë betejë akoma më të madhe këmera. Por në momentin që ka një vendim, në momentin që ka një vendim gjykate, vendoset një mur. Pastaj ajo që na ka ardhur përballë në sallën e kuvendit ka qenë pasiguria juridike që ne nuk kemi. Ka për 2012, zoti. Okej, duhet i rikthehemi. Jo vetëm 2012. E premtoni që do i rikthehemi. Fal, jo vetëm para të humbur atë qytetar. Jo vetëm 2012. Po edhe 2013, edhe 2014, edhe 2015. Okej, mirë, se soi siç kontrollohet çdo sipërmarrje tjetër. Nga pikpamja fiskale duhet kontrollohet edhe. Po 7 vjet më përpara keni premtuar, zoti zëvendës kryeministri, më fani, e fundit. U bë. Keni premtuar në pozicionin tuaj si opozitar, cilin e kam vlerësuar gjithnjë, dhe kam shpresuar kur e premtuat 7 vjet përpara, ne ju kujtohet që 85 milion euro të parktuara nga privatizimi i dështuar i kompanisë më të madhe që kemi. Jo, s'është privatizimi i dështuar. Mashtrimi. Vektro kompani duhet t'i garantonte shtetit shqiptar. Shtetit shqiptar që me prishjen e asaj kontrate 85 milion ky shtet duhet ta hartonte. Keni hartuar zero deri tani. Pas 6 vjet pushteti. Të them dhe unë gjë? Ja, thuaj, po. Pikërisht pas kur se gjithnjë na akuzoni nuk lexoni shifrat, e shifrat ja ku janë shifrat. Po çka flet? Jo, dakord, po se më vjen mirë që nganjëherë ti se di e fare këtë. Jo, se dija, unë s'e jam i fushës, po edhe një herë tjetër. Kam mësuar këtu. Edhe një herë tjetër, unë e kthash. Mora dosjen, e çova në prokurori. Kam kallëzuar unë, nuk ka kallëzuar kërkush tjetër. Unë. Pikërisht për këtë fakt. Faktin e mashtrimit gjatë procedurës së tenderit për shitjen e kompanisë Alpetrol. Si vetëm ju, ç'bëri avokata i shtetit? Më fal, sipas ligjit. Po çfarë ha bukun? Më fal, isha në opozitun atëherë. Unë nuk e di ç'ka bëra avokati i shtetit. Po këto 6 vjet që ishit në opozitë më zonë. Po ja më fal për ta shifatos. Nëse do që ta çoj përgjigjen deri në fund. Unë di po që prokurori i përgjithshëm i asaj periudhe nisi hetimin, çoi letra të porosisë në Amerikë dhe aty është dosja e hapur. Nëse ka vullnet, pa asnjë diskutimi prokuroria e përgjithshme në detyr mund ta rihap çështjen. Besoni se do t'i marrim ato para. Mund të rihap çështjen një herë për përgjegjësit. Për përgjegjësit, sepse është motamo e njëjta histori me këtë të lotit të UNAZ-s. Një kompani që mashtron dhe një garanci për t'u marrë këtu dhe një garanci për t'u marrë atje janë në vlera tërësisht të ndryshme. Kjo është diku ke 2.3 milion, ajo ishte 85 milion. Që duhet të hartohen në buxhetin e shtetit dhe ku duhet mbahet përgjegjësi penale për cilin do që ka pas detyrën të verifikojë këto procedura dhe që ka shpërdoruar detyrën për të mos pse nuk kërkohet dëm shpërblimi të mashtruarit. Sjellja është komplet e ndryshme. Ne po bëjmë gjithë përpjekjen për të argëtuar garancinë e kësaj, ndërkohë që atje kanë ngelur në vend. Kanë ngelur në vend procesi penal, kanë ngelur në vend edhe procesi civil i arkëtimit të atyre parave. Okej, okay, faleminderit. Tani një pyetje kam unë, ku është kompania Vetro Energy që u shfaq me atë vlerën kolosale për 1 miliard dollarësh që do të blinte Alpetrolin? Ku është? Dhe pse qeveria asaj kohe që u vu në djeni të mashtrimit nuk arkëtoi garancinë? Pse? Sepse garancia nuk ekzistonte as në bankën, nga ishte lëshuar me demek letra në Amerikë. Dhe qendrimet janë diametralisht të kundërta në atë periudhë dhe në këtë periudhë. Dhe natyrisht standardi që po vendoset kësaj radhe është jo vetëm i qartë nga pikpamja e arkëtimit sipas detyrimeve ligjore të garancisë paraqitur përmes ofertës ke loti i UNAZ-s, reagimi penal dhe hetimi penal përkundrejt gjithë çështjes, po në krahun tjetër edhe ajo që u thash pak më përpara, një perde e qartë për të gjitha këto kompani që përfshihen në procedurën. Që thoni kjo kompani do marrë më tendra në këtë vend? Harroheni. Do refuzoni kompani të regjistruar në kamerazë fiskale këtë etutje? Do ta merrni atë kurajo? Ligji tani që të vim ke pika. Ligji nuk i ndalon.
propozimi im si në cilësinë e kryetarit të komisionit. Po përshesh detyrimet e okay. Buxhetit shtetit. Mund më tani kompaninë në parajsa fiskale janë të lishme. Apo jo, është kështu? Po, sigurisht. Janë të lishme. A ju e shikoni se çfarë po bën Bashkimi Evropian? Problemi që kemi ne, problemi që kemi ne pas këtij diskutimi si vend i vogël, ku transparenca shpesh herë neglizhohet, lihet me një anë etj. Pas këtij diskutimi dua ta adresoj edhe këtë çështje. Edhe këtë çështje. Dhe unë mendoj që është rasti më i mirë tani që ligji për konvencionin dhe partneritetin publik-privat është atje që ne ta adresojmë problematikën e këtyre kompanive offshore në një segment të rëndësishëm siç është ky i kontratave partneritetit publik-privat. Do ta bësh edhe konvencionin. Unë okay. Do gjithë kalema time. Ligji është në parlament tani. Lutem, që disa se do mbyllim kapitullin e ekonomisë dhe kemi të tjera standarde shumë të rëndësishme dhe natyrisht duhet hym. Pse jo, të hymë edhe kësaj pjese. Ndërkohë që tashmë është marrë vendimi që kontratat e partneritetit publik-privat do të kalojnë gjitha në parlament. Duhet ta gjitha të gjitha duhet ta përfshijmë të 1 miliard. E para se janë 1 miliard një herë aman. Kjo e keni, kjo e keni propaganduar tani. Projektin tuaj do të jetë 1 miliard që parlamenti është thjesht notarizues, Erion notarizues e ke thënë. Ajo që un kam thënë, më fal. Jo, ajo që un kam thënë. Lutem. Ajo që un kam thënë është që parlamenti duhet të përfshihet në një proces të qartë, transparente dhe gjykimi mbi ato kontrata. Dhe në qoftë se doni mendimin tim, un them që në moment që qeveria ka një propozim të kërkuar, apo për ato sektorë që lejohen, tashmë do të marrë një propozim i pakërkuar me ligjin e ri që ngushtohen në 2-3 raste të tjera, qeveria duhet vënë dieni kuvendin. Komisionet respektive të ekonomi financës që duhet luruaj rregullin e 5% të ardhurave si shpenzime përkundrejt tyre kontratave. Do të qenë roja aty për të. Po, pra, Komisioni i ekonomisë që do të bëjë këtë gjë dhe komisioni i fushës që duhet gjykojë edhe ai nga pikpamja profesionale nëse ky konvencion është i vlefshëm, është i vlefshëm për të shkuar përpara drejt një kontrate apo jo. Dhe pasi ndodh kjo në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, un them që qeveria duhet vijojë me procedurë dhe duhet të rikthehet po prapë në kuvend. Dhe të njoftoj, do ta çoj më tutje procedurën në garë, në konkurrencë etj. Apo edhe në kontratë. Dhe kontrata duhet rikthehet po prapë në parlament për t'u gjykuar, për t'u ju nënshtruar procesit transparencës, pse jo, volumeve, çmimeve, gjitha etj. Që janë bërë sebeb edhe ke këto okay. Kontratat e partneritetit. Me sa duket keni zënë mend zoti Braçe, kalemaj po. Ka ekonomia, makro po, mund të ekonomia, mund të borxhi, duke qenë se në 2013 borxhi sipas pak në raportit fundit KLSH-s, sot është i njëjti me 5 vjetë e gjysmë më parë. Në 5 vjetë janë marrua 202 miliard, ndërkohë që ekonomia është rritur me 205 miliard. I bje që ekonomia të rritur efektivisht vetëm me 3 miliard, që o të thotë që investimet... 202 miliard? Po, si pas raportit KLSH-s. Bashkë me qëfar? Bashkë me qëfar? Me këto kontratat 10 vjeqare? Për këto lejoni ta mbaroj. Ka rregulla kontabiliteti për këtë punë. Po pra, ka rregulla tani. Ka rregulla kontabiliteti mbaroj... si kontabilizohen detyrimet, si kontabilizohen detyrimet që përfshihen edhe po e kemi bërë këtë debat me KLSH. E kemi bërë këtë debat me FMN-n, e kemi bërë këtë debat edhe me KLSH. Kështu që është shumë kjo tani. Po mos e ka interes publiku do. Po jo mos e kupton. Po kjo është arrogancë. Nga njëra anë, jo më s'është mbaruar pyetjen mirë. Po me lejoni të mbaroj, po s'ka mbaruar. E kishit pyetje apo mendim? Po jo, më kam pyetje, po më lini të dalte pyetja. Sa është mbaruar me mendim? Po them që KLSH-ja vetëm në tre zëra, detyrimet e papaguara ndaj farmacistëve, mos rimbursimi TBSH-s ndaj sportuesve dhe PPP-t kanë efekt 19 miliardë që shtohen borxhit publik. Që i bie që niveli i borxhit publik sot sipas KLSH-s është 72% dhe jo 64.5% sa shoh zoti Ahmeta apo 68 apo 69% sa shoh instati dhe Ministri i Financave. Tani KLSH-ja jeni... nuk është opozita shqiptare. KLSH-ja është institucioni i babarur. Nëse ju vini, nëse ju vini në 200 Nëse ju bëni se opozita, po, opozita kush ishte? Më fal, opozita, opozita sot kaq. Opozita po merr me opozitën fare. Opozita po 85% se 20% është efekti i PPP. 12% është efekti i PPP. 100%, 100%. Por zotri, po jam borx mos e gjen ata që po na ndjekin nga ekrani, jam borx. As borx ndaj farmacistëve apo s'është borx. Kush? Borx ndaj farmacistëve, detyrimet e papaguara. Se ka dalë urdhri i farmacistëve. Sa është detyrimi? Ka dalë. Sa është? Po mjo sa, çfarë është? Lloj teknike sa është? Çfarë? Po natyrisht kur flet për borxhin lloj, kur flet për borxhin duhet të jap numra. Duhet të japësh edhe një herë, ka detyrim të papaguara farmacistëve apo s'ka më? Nëse si apo po t'jap numrat. Nëse si ti jap numrat, mund të flasësh. Po t'jap numrat. Nuk mund të flasësh për asgjë. Po sa po t'i dash numrat? Po t'i dash. Nuk mund. 19 miliardë lekë shtojmë buxhetin publik. Ku e di ti? Po sepse ma thot KLSH-ja më zotëri. Këto besojon ty.
Unë besoj që lëshëm. A mirë, rregull, vazhdo, vazhdo me mua. Pra, ti s'ke përgjigje për këtë. Ne do të bëjmë politikë e bërë. Nëse s'keni më. Çfarë pyetje bëre? Sepse e morë borxhin me 72%. Çfarë pyetje bëre? Zove qeverinë ka luajtur. Çfarë pyetje bëre? O zotni. Çfarë pyetje bëre? 72%. Çfarë pyetje bëre? Ne ke dështuar. Çfarë më çfarë pyetje bëre? Sepse borxhi ke 72%. Pyetja është konkluzioni jo, ti ke dështuar. Kjo është pyetja. Po, borxhi. Ço e bën pyetje, ti ke dështuar. Sa ti s'më lë të po çfarë më, po urdhër pa bëj pyetje. Po pse s'ke urur borxhi vëlla? Se morë. Ku e diti që s'ul borxhi? S'ul mos e më thot këmëshia që 72%. Po fëmia çfarë thot? Ça thot fëmia? Çfarë? Po ku e ke? Sa thot fëmia? Ma nxir pa. 64.5 thot fëmia. Jo, 64. Ma nxir ti pa. 69, 69. Ma nxir ti. 69. Po. 69. Jo, 64.5 thot. Jo, kemi thën 64. Po zoti jam. 69. Po ku e ke? Xhireni zotin Ahmeta me 64. Po çfarë nuk po vërat po shtypo zotin tani? Xhireni me 64. Po çam kronik, kronika televizioni. Ja tha. Po çaj jem, po si mund të ngresh analizë mbi një gjë që nuk e di? Mbi një gjë që nuk e di, edhe ngreza analizë, çka që ngreza analizë, zotri, buxheti i shtetit, buxheti i shtetit, buxheti i shtetit mbyllet. KLSH-ja çfarë? Se më për e thot KLSH apo se thot këtë? Po jo, më kemi debat atë me KLSH-n. E kemi edhe një herë debat atë me KLSH-n. Do kontabilizohet e gjithë vlera e kontratës për 10, 15 vjet apo do kontabilizohet vlera e asaj kontrate që paguhet brenda vitit korrent. E kemi debat këtë. E kemi edhe me FMN. Ka një standard kontabiliteti. Rimbursimi të BSH-s. Ka një standard kontabiliteti. Nuk i di më. Lutem publicitet dhe më pas do rikthehemi edhe për marrëdhëniet me opozitën, marrëdhëniet me presidentin. Zoti Braçi, ti do të bëjmë, ne nuk po bëjmë pyetje për gjë. Jo, ti po bën gabim, po e ke gabim, ti nuk po bën pyetje, ti po jep verdikte. Jueni politikorsi, si jam un politikorsi. Ti po jep verdikte dhe ti thua ju dështuat. Po përgjithë ku e gjetet? Ku e gjetet këtë dështim? Se ku e gjetet dështimin? Jeni matuar se ja ta them më në një dështim muaj, dole më të gjë borxhi. 71%. Më lema këto. Ja ke borxhi 72%. Se nuk i di. Po s'është më nuk është 72 më. Nuk është më 72, s'është 72, nuk e di. Ti nuk e di, po nuk e di, më 69. Po 69. Po 72. Po 70 nuk është 72. 70 nuk është 72. Unë zotri, po kishe premtim elektoral në 2013. Nuk kishe 72. Edhe një herë tjetër. Po ta çoj 60% në 2013 më zotri. O zotri. Do ta çoj 60% këtu në 2013. 59 fare. Dgjoj. Në 2013 do ta çoj 60%. Po po gjen më, po gjen. Ti nuk di gjë. Ti nuk di gjë. Po ka premtuar në 2013. Nuk di gjë, nuk di gjë. Po di më gjë. Nuk e kupton fare. Po kjo as nuk di detaje. As nuk di detaje. As nuk di detaje dhe as që e kupton mund të. Një pyetje dhe dalë unë dinjë. Në fakt ato. I dini ju. Një sekond. Para 3 muajsh dolëm tre. Ju jeni politikanë, ju bëni premtime elektorale, po se jam un politikanë mo zotëri. Un kam ardhur këtu të bëj një pyetje. Po bëj më bëre pyetjen ta gjithë. Do përgjigje tani. Do përgjigje. 3 muaj më përpara dolëm në tregjë ndërkombëtar. 3 muaj më përpara. Morëm një super interes, më i ulët se ai që kishim marrë më përpara. Shlyhem një goxha borç me atë që morëm. Si mendon ti mo se këto tregjet gënjen që ti që ne pas kemi thënë është 64% borxhi dhe ata gjykojnë që është 80% borxhi. Po si mos është argument? Po e kupton që s'merr vesh fare. Po nuk merr vesh fare. Po nuk merr vesh fare. Po diskutojmë Shqipërinë, po diskutojmë. Nuk merr vesh. E morim më të ulët apo më të lartë Shqipërinë? Nuk merr vesh. Po nuk merr vesh. Është ekonomi tjetër. Po zotri, është ekonomi tjetër. Flasim për Shqipërinë. Dhe kur flasim për Shqipërinë dhe ti më thua që ti po gënjen se është 80% un po them. Po drejtë ndërkombëtare mo. Dëgjojnë më dëgjojnë mua duke gënjur dhe po gjojnë ty që thua të vërtetën. Dhe shkojnë shpenzojnë parë detyrat atje për drejtë borxhit. Zoti Braçi secili shpreh mendimin e vet, publicitet dhe rikthehemi për të folur për marrëdhëniet me opozitën, marrëdhëniet me presidentin gjithashtu si dhe zgjedhjet e qershorit. Pas pak.